Në më të shtrejtën liri. Mirë, kthehemi telefonata. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje dashur, nga telefonon? Linda nga Peja. Peja, qysh të kam e dashur, mirë je. Urime festa. Mirë, faleminderit. Faleminderit, urime dhe juve. E gjitha të mirat. Faleminderit shumë. Më thuaj e dashur, cila datë emocionon më shumë? Data që më, më emocionon më shumë ti është Po? Nuk e ndëgjoj zonjën. Do të thonë Kosovën të lirë. E dashur, a mundesh edhe një herë të lutem sepse patëm ndërprerje. Kosovën. Jo, kemi ndërprerje. 12 qershori. 12, 12 qershori. 12 qershori. Mhm. Ku ke qenë, po, qysh e ke përjetu po, më thuaj? Ajo është data. Kam qenë në Mal t'Zi, e kem përjetu ma s'ka ku me shku ma mirë, se m'u kthy njeri në vendin e vet. Po pra. Ama, dhe sa ju kem kthy po, nuk o dike për fatin e njerëzve, atëherë kem pas frikën ma të madhe, nëse edhe si e kem pas aty e para, frikën ma të madhe e kem pas pas 24 marsit, se e dishim ça po bohet, e dishim ça ka m'u bo. Kështu që 12 qershori është data, do thonë që më, më emocionon më shumë. Po. Faleminderit shumë e dashur. Faleminderit shumë urime.